Nusë atë shmende ditën e dasmës, tronditet mjeku nga ajo që gjen brenda kokës së saj. Një ngjarje e pazakont ka ndodhur me një nuse. Ajo i quhet Kale dhe ditën e dasmës e kaloi në spital, pasi kishte dhimbje koke dhe hidhej përpjet si e çmendur. Familjarët e saj menduan se Kale i bënte kështu nga ankthi, por më pas gjërat filluan të bëheshin serioze. Doktori fillimisht mendoi se nuse si duhej një psikiatër, por jo. Më pas, doktori ka zbuluar se nusja ishte pickuar nga një lloj flutre e cila njihet me emrin larva ostridje. Nusja është futur në sallën e operacionit sepse nuk ishte vetëm ajo larvë në kokën e saj. Larva ishte shumuar dhe u deshën goxha orë për t'i nxjerrë të gjitha nga koka e saj.